dhe dhuratën. Mbërriti dhe veza e Pashkëve. Faleminderit shumë. Më në fund t'ju kthyem vizitën, se kishit 3 muaj në shtëpinë tonë, kështu që jeni. Faleminderit, mirë se vini. Mirë se vini dhe ju. Joani, si të duket tani këtu në një studio? Kjo studio shumë e bukur më duket në lidhje me studion tonë, domethënë. Jo, ajo është e vogël, simpatike, e mbledhur. Kjo është e madhe, simpatike dhe hapur. Edhe hapur, por bosh. Për shkak unë do kisha dëshiruar me shpirt që kur të vije për herë parë në studio të kishim publik, që duar trokiste, mbante ritmin ndërsa ti do këndoje, por siç ja kemi dalë gjithë këtë javë, edhe sot. A unë ra veza Arjan? Skaq. Pa, e syet, e mbrojti shporta. Ajo është veza që ne kemi qatë gjithë vezë të shpisë, dhe ishte fati jo. E vërtetojmë edhe që prapë që nga veza fituese.